Kanceri i gjirit nuk prek vetëm gratë, por edhe burrat. Edhe pse konsiderohet kryesisht një sëmundje femërore, mjekët onkolog theksojnë se rastet e kancerit të gjirit tek meshkujt janë reale dhe nuk mungojnë as në vendin tonë. Sipas të dhënave mjekësore, 1 në 800 burra diagnostikohet me kancer gjiri. Mjekët onkolog bëjnë me dije se edhe në Vlorë janë evidentuar raste, çka tregon se kjo sëmundje nuk njeh gjini dhe nuk duhet neglizhuar. Kanceri i gjirit tek burrat nuk është ineksistent. 1 në 800 burra zhvillon kancer gjiri gjatë jetës së tyre. Dhe kemi patur raste kryesore? Në gjatë periudhës janar korrekt 2025, vetëm një rast që kemi diagnostikuar me kancer gjiri, që është gjinia mashkullore, që është burr. Mjekët onkolog theksojnë se ka një rritje graduale të rasteve tumorale, jo vetëm të kancerit të gjirit, por edhe të formave të tjera të kancerit. Ajo që shqetëson më shumë mjekët është fakti se moshat e prekura po bëhen gjithnjë më të reja. Në repartet onkologjike po paraqiten gjithnjë më shumë pacient që nuk i përkasin vetëm moshës së tretë. Ne kemi një rritje graduale të gjithë rasteve tumorale në qytetin e Vlorës, por besoj që është kudo e njëjta gjë, pasi janë shtuar shumë rastet e diagnostikuara kohët e fundit me kancer të gjithë. Kush më i përhapur? Më i përhapur është kanceri i kolonit, kanceri i ovareve, kanceri i gjirit, edhe kanceri i pulmonit gjithashtu, që është një nga më të përhapurit, dhe sipas protokolleve në botë edhe në Shqipëri. Moshat janë gjithmonë më shumë po preken dhe moshat e reja. Nëse më përpara janë prekur dhe moshat mbi 50 vjeç, mbi 60, tani po e shohim shumë dhe tek moshat e reja, 30 ca vjeç, 40. Sipas mjekëve, kjo tendencë në rritje lidhet me disa faktorë: ushqyerja e pashëndetshme, konsumimi i produkteve të përpunuara, mungesa e aktivitetit fizik dhe jeta sedentare konsiderohen ndër shkaqet kryesore. Pashtu stresi i përditshëm dhe mungesa e kontrolleve periodike ndikojnë ndjeshëm në shfaqjen dhe diagnostikimin e vonuar të sëmundjes. Mjekët theksojnë se diagnostikimi i hershëm është vendimtar për trajtimin e suksesshëm të kancerit të gjirit, si te gratë ashtu edhe te burrat. Simptomat si masa në zonën e gjirit, ndryshimet në lëkurë apo dhimbje të vazhdueshme nuk duhet të neglizhohen, thonë mjekët. Mund të vijë nga kushtet e jetesës, ushqimi, jeta sedentare. Çfarë këshilloni? Ne këshillojmë që njerëzit të bëjnë sa më shumë ekzaminime, të mos i lënë pas dore, të mos i neglizhojnë veten dhe të shkojnë sa më shpejt tek mjeku. Në këtë kuadër, mjekët apelojnë që qytetarët të tregojnë më shumë kujdes për shëndetin e tyre dhe të kryejnë ekzaminime të rregullta mjekësore, sidomos ata që kanë histori familjare me sëmundje tumorale. Parandalimi, informimi dhe kontrolli i hershëm mbeten armët më të forta kundër kësaj sëmundjeje.